Prandaj kanë pyet Abdulrahman ibn Aufin, një prej miliarderve më të mëdhaj të botës në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, miliarder po tham, apo multimiliarder më me thon, se ai njerë kret pasunia i ka shku kur është shpërngul prej Mekës Medina, kur ka shku në Medina as tregun se ka ditë. Këtë miliardet e vetë i kalon Meke, ja kanë marrë qafira. Se ka ditë as tregun e ka pyt vlaun që ka vlazru pe i gamberi me të i ka thonë, ka është tregu, rrugën me kanë zërë për pazar, ka thonë që kënejna. Edhe ka shku në treg, ka fillu 5-0, apet është bëm multimiliarder. Kër e kanë pyt njerëzit, si ka arrit një gjoth të tjilë, thët me dy gjera, e para, jem knaq me pak. S'kom lyp shumë të rekti. Edhe dyta, e kom falendëru shumë Zotin. Jem knaq me pak edhe kom falendëru. Kure falendëran Zotin, jep me kuptu se ti pe jadin shqyrin Zotit edhe Allah të ashtonë.